Po që disa herë vjehrra po më akuzon që po i humbin gjërat në shtëpi. Unë fali 5 vakte pra namazin. Lus Allahun azze që ta nxjerr të vërtetën në shesh. Ë nga aspekti i fesë, askush nuk ka drejt ta akuzojë askënd pa fakte. Nëse nuk ka fakte qarta, atëherë është haram me i paragjyku edhe me shpif për njerëzit. Në këtë rast, vjehrra jote, nëse nuk ka fakte, nuk ka drejt me thonë. Mund të thotë ajo, po dyshoj unë te anëtarët e familjes, po të bëj me gisht te askush nuk ka drejt. Pra në aspektin fetar, pa fakte, kjo quhet shpifje. Edhe ka personi gjynah. Ti çka me bon këtë rast? Allahu të ndihmoftë. Allahu të ndihmoftë. Pika e dytë që du me tërhek vrejtjen është që bashkëshorti në këtë rast duhet me tërhek vrejtjen, qoftë edhe nanës vet, normal me fjalë të mira, pa ngrit zanin me fjalë buta, por nëse ai është i bindur, edhe ti je e bindur se nuk estagfirullah, ti nuk e bën një gjë të tillë, atëherë ai duhet, pasi është në mes gruas edhe nanës vet, duhet me ndërmarr diçka, me i sqaru pak do gjana ma detalisht, edhe gjithsecilin me e, e obligu nëse guxoj me thonë kështu, me nejt në pozitën që i takon. S'ka lidhje pse është nanë, nuk do me thonë që tash ajo edhe ka drejt çdo kënd me, me akuzu. Edhe ti në anën tjetër, elhamdulillah po besoj që nuk e bën një gjë të tillë, nëse rastësisht ke bën gjëra të tilla, atëherë duhesh me u pendu te Allahu azze xhel, mos mi përsërit dhe me kthy gjanat në vendin e vet. Thash, nuk po të akuzoj, por në raste të tilla, nëse dikush ka gabu, atëherë duhet me përmirësu gabimin. Lus Allahun azze xhel që ta largoj këtë problem prej juve dyve.